Deklarata e Autoritetit Europian të Barnave se AstraZeneca është një vaksin e sigur dhe efekshme, ka ulur dyshime dhe tek mësuesit në Shqipëri. Një dit pas që ndrimit e EMA-s, janë rritur vaksinimet në shkolla dhe si pas Ministres së Shëndetësis, deri tani, AstraZeneca nuk ka dhënë efekte anësore. Është ulur ai hezitimi që kemi hasur në ditët e para, sigurisht që ajo çfarë ne kemi gjithmonë ofruar për shqiptarët është informacioni, informacioni bazuar në shkencë, informacioni bazuar në autoritetet shëndetësore dhe vaksinimi është e vetmja mënyrë për të këputur zinxhirin e infeksionit. Ministri Manastiliu përforcoi deklaratën se së shpejti fillon vaksinimi masiv në Shqipëri, por pa dhënë detaje për negociatat dhe kompaninë që do të sjellë vaksinat. Jemi në pritje të përfundimeve të negociatave dhe besojmë që shumë shpejt do të kemi lajme të mira për sa i përket të fillimit të edhe të një vaksinimi më masiv, duke ulur gjithashtu edhe grup moshat të cilat janë aktualisht duke u vaksinuar. Deri tani mbi 6000 mësues kanë marrë vaksinën e AstraZeneca-s, ndërsa mbi 30000 mjek, infermierë dhe të moshuar kanë kryer dozat e Pfizer.